Peshngritja shqiptare humbet legjendën e saj Ymer Pampuri, i ndar nga jeta në moshën 73 vjeçare për shkak të një ataku kardiak. I lindur më 30 prill të vitit 1944, Ymer Pampuri ka bërë historinë e kësaj discipline sportive në vendin ton pasi më 29 gusht të vitit 1972 ai u shpall kampion bote, duke thyer edhe rekordin olimpik të japonezit Miyake me 127.5 kg. Ymer Pampuri në moshën 20 vjeçare u shpall kampion i vendit teksa ngriti peshën 120 kg. Në vitin 1972 i përfaqësoi Shqipërinë edhe në kampionatin evropian të peshngritjes në Rumani, ku ngriti 125 kg, për të renditur në vendin e dytë për shkak të peshës trupore. Legjendë është pak të thuash për Pampurin. Të thuaja është unikal në gjithë historinë e sportit shqiptar. Është i vetmi që ka Shqipëria rekordmen olimpik dhe rekordmen bote. Kështu që nga kjo pikpamje unë them që është ndarë vërtet një personazh i papërsëritshëm deri më sot për Shqipërinë në fushën e sportit. Gjatë karrierës së tij Ymer Pampuri ka marrë dhe disa çmime nderi, megjithatë sipas Gudar Beqirajt ai ka patur edhe një peng. Për të thënë të vërtetën, donte të merrte një medalje nga presidenti Nderi Kombit.